Horoskopi për ditën e nesërme, Merkur 18 nëntor 2020 dashi. Në fund të muajit mund të keni disa probleme në dashuri, por edhe disa vështirësi në punë, kështu që përpiquni të zgjidhni problemet tuaja deri në 26 nëntor. Mundohuni të flisni për të zgjidhur situatat. Demi. Dita do të fillojë paksa e nënshtruar për ju miqët e Demit. Për këtë arsye shmangni diskutimet që mund t'ju bëjnë të humni shumë energji dhe mendoni kryesisht për gjërat e rëndësishme. Lajme në dashuri nga fundi i muajit. Binjakët, ditë e mirë për ju binjakët që do të lundrojnë në një shteg pozitiv deri në fund të vitit. Gjysma e dytë e muajit nëntor do të jetë fillimi shumë risive si në fushën sentimentale ashtu dhe natët të punës. Gaforia. Dita e nesërme do të jetë shumë e rëndësishme për ju veçanërisht sepse do t'ju çojë të reflektoni shumë për jetën tuaj. E gjitha është mirë në dashuri, por përpiquni të shmangni diskutimet e panevojshme me partnerin. Kujdes nga shpenzimet e papritura në punë. Luani. Keni hënën në shenjën tuaj dhe kjo do të sjellë lajme të shkëlqyera kur dielli i favorshëm të hyjë edhe në shenjë. Lajme të shkëlqyera që vijnë për punën dhe familjen, kultivoni njerëzit që ju vlerësojnë më shumë. Virgjëresha. Dita për ju hapet me risi të ndryshme që mund të ndodhin më parë në fillim të vitit 2021. Në dashuri gjithçka shkon mirë dhe nëse jeni gjithmonë të fiksuar me pyetje të shumta. Peshorja. Nesër do të keni përgjithsisht një ditë të qetë, ju do të jeni në gjendje ta kapërcëni këtë periudhë të errët me ndihmën e të dashurit tuaj. Shpejt pas kësaj do të ketë një fillim të ri. Akrepi. Dita do të hapet për ju në mënyrën më të mirë të mundshme. Një periudhë pozitive së shpejti do të fillojë, një punë e re ose një marrëdhënie e re mund të jetë në rrugë sipër. Shigjetari, dita do të karakterizohet nga Venusi që vazhdon të vendoset në shenjën tuaj. Është koha e dur për të pajtuar miqësitë që janë ndërprerë për arsye të kota. Pra është koha juaj. Britsjapi. Saturni dhe Jupiteri janë gati të hyjnë në shenjë dhe do t'ju bëjnë të largoheni nga të gjitha situatat e pakëndshme me të cilat jeni dashur të përballeni muajt e fundit. Shmangni polemikat dhe përpiquni. Pra, shmangni polemikat dhe përpiquni që të jeni sa më të qetë. Ujori, kjo periudhë nuk është më e mira, kushtojini vëmendje të veçantë shpenzimeve të tepruara dhe në punë shmangni bërjen e zgjedhjeve të nxituara. Në dashuri do të ketë Venus të favorshëm, marrëdhënie të shkëlqyeshme me shigjetarin dhe Britsjapin. Peshqi, për ju dita do të shënohet nga pak me stres, por në përgjithësi me shumë tipare të reja që do të karakterizojnë atë.